Mi do t'lasim dhe një për veset. Jemi... Po t'lasim për veset e këshia gjatë sot. Si shtonë këto gjyshet? Veset e këshia. Veset e këshia, një për i tyre është joti, a i cigare. Unë se njërë, ti e duane, më vjen shumë keqë, nuk e digu është ka të. E di që po të ndjekit të shpisë, më mund të atua është tani, nuk ka problem. Ba, nëse më shikon. Gjoj e pi cigaren. Oke. Dhe, ndryshë ka të tjerë, si e prenon. Dhe është gabim, është gabim. Njërëzit kam vërësi, pikurisht nga cigarja, nga alkoli dhe zjedhin të flasim për këto dhe në rastin tonë duhet të themi që nuk është asë pak e sugjeruar që ti të kryosh vërësi nga këto të dyja dhe mbi të gjitha të mus të kuptosh të le vërësi edhe nëse e ke kryuar. Ka gjithmonë ko për të hequr dorë? Mirë, si që thot dhe urtësia britanike, shit happens, unë nuk dhe për këtë dhe kur shit happens, duhet gjejmë dhe zgjidhje, t'informohemi. Për mënyrën se si mund t'i luftojmë veshë. Dhe në këtë rast, në kemi nevoj për ndimën e gazetarës Birina Cene, cila ka realizuar një intervist me një toksikologe, që në tregonë se cilat janë këto varësi dhe kur është koha e duhur për të hequr dorë nga ato. E ndjekim së bashku. Miqtë të 7.5, mirëmëngjes. Si çdo të njëjtë do të ndalemi në rubrikën e shëndetësisë, por kësaj radhe me një fokus tjetër. Fokusin e varësisë ndaj drograve, përfshirë alkoolin apo edhe drogra të tjera. Për të folur për këtë çështje që në fakt është delikate, unë jam sot me toksikologën Suela Xhufi. Mirëmëngjes dhe faleminderit që jeni në pjesë 7.5. Doktore, cilat janë rrezikët e përdorimit të drograve dhe çfarë efektesh afatgjata mund të shfaqin ose manifestojnë tek ta përdorues? Atëre, përdorimi i drogës në Shqipëri është një problem i cili ka kohë që ka filluar. Mos 5 viteve 90, kur Shqipëria u përball me një hapje totale të gjitha elementëve, si pozitiv dhe negativ, dhe një prej këtyre fenomeneve ishte dhe droga. Duke qenë se ishte një treg i virgjër, ishte një parajsë, si mund themi, për tregun e heroinës, sepse në fillimit të viteve 90, heroina është dhënë falas në Shqipëri, kështu bëhet në çdo vend i cili nuk ka treg. Dhe kjo bëhet sa për të kryuar pacientët e vetë. Problemet janë të ndryshme, tek një individi cili e përdore të, dhe varet dhe nga droga e cila përdoret nga pacienti. Zakonisht, droga me përdorshme në Shqipëri është mbetet alkoli, ajo është nr. 1, pastaj vjen marihuana, dhe në fund të tretë është kokaina. Para 5-6 vitesh nuk ka qenë përdorimi kokainës, ka qenë përdorimi i metafetaminave, ekstazise dhe heroinës, duke qenë se edhe kostoja ishte më lirë, por këto vite të fundit kemi parë një rritje të tregut të përdorimit të kokainës. Efektet klinike që mund të ketë një individ që është i droguar prek shumë fusha, si nga ana fizike, do të thonë një pacient i cili është në varësinë e drogës ka probleme të kardiake, ka probleme të mënyrës së përshtatjes në ambientin e punës, të ndryshime të perceptimit kognitive, ka probleme të rënies imuniteti, probleme gastrointestinale, probleme pulmonare, ka pagjumësi, ky pacient është gjithmonë në alert, është në ankth, ka një ndryshim të realitetit, pra ndryshime të perceptimit kognitive, të emocioneve, të cilat në një farë mënyrë bëjnë varësi, një sëmundje komplekse, e cila është shoqëruar një dëshirë kompulsive për të marrë drogën, edhe pse pacienti di shumë që përdorimi i saj do të çojë në një është një sjellje e rrezikshme dhe nuk ka një rrugë dalje. Pra, në tërësi varësia nuk është ose përdorimi i drogës për një kohë gjatë nuk është një sëmundje e thjeshtë. Është multisistemike që prek shumë sisteme të pacientit. Ndryshe ne themi një pacient i cili përdor drogë për një kohë të caktuar të gjatë, kemi atë që ne quajmë kushtëzim të trurit, ndryshim të trurit, qelizat nervore ndryshojnë nga përdorimi i drogës si rezultat i aktivizimit. Marr një shembull më konkret për ta shpjeguar, për shembull kur ne ushqemi çokoladën po marrim, veçanërisht se është ne kemi kënaqësi apo jo. Kemi një ndryshim të humorit. Kjo vjen si rezultat i rritjes së neurotransmetuesve, si mund të jetë dopamina, serotonina, që janë hormone që neurotransmetues të cilat gjatë ushqimit rriten në një kurbë të caktuar. Në momentin që pacienti përdor drogë, argjini ose
rritja e nivelit e tyre është shumë e lartë, tuk edhe një kënaqësi shumë të madhe. Dhe kjo automatikisht ndikon në qelizë, sepse një neurotransmetues që presupozohet të përdorej për 24 orë, përdoret për një kohë shumë të caktuar. Pra, një farmaci jep dëmtim, dëmtim real të qelizës nervore, e cila në qoftë se nuk bëhet ndërprerja e këtyre substancave, patjetër që do sillet dëmtime të qëndrueshme tek ai individ. Në çfarë raporti qëndron Shqipëria me vendet e tjera? Shqipëria është, mund të them që është mban një vend goxha lart në përdorimin e drogës. Domethënë ka goxha përdorues në Shqipëri, pavarësisht se nuk janë të dhëna shumë të sakta, sepse jo të gjithë ne nuk kemi atë kulturën që të vinë në stadet fillestare ose një vit ose dy vjet pasi ka filluar përdorimi, por në përgjithësi në Shqipëri vinë në stadet ku pacientët janë të dëshpëruar. Kështu që nuk është se ka një informacion të saktë, pak nga ana ime për të thënë se në çfarë vendi renditet Shqipëria, por është goxha lart. Domethënë, unë shoh të paktën si mjeke nga numri i pacientëve që është rritur para 10 vjetësh tash. Kemi një rritje goxha të lartë të numrit të përdorueve, por dhe ulje të moshës. Dhe barazim të seksit. Domethënë, në qoftë se në vitet e para 20 vitesh mund të kemi pasur një përdorim më të lartë ndaj tek meshkujt, sot kemi një barazim të dy gjinive. Si femra dhe meshkujt kanë përdorim të njëjtë. Dhe mosha është ulur nga 13 vjeç, mund të ketë vajtur dhe 19 vjeç. Të paktën për përdorimin e marijuanës po flas. Duke qenë se është shitur goxha përdorimi i marijuanës. Krasim. Po pse priren individët që ti pinë drograt? Atëre, për kënaqësi, normalisht, një individ i cili futet tek marrja e drogës, është marrja është vullnetare. Por kur ai përdoret për goxha, nuk është më vullnetare, është detyruar. Ka disa faktorë që ndikojnë. Është të pranuarit në shoqëri, zakonisht ndodh tek moshat e reja, ata që ne i quajmë patokët e shumtuar, që të qenë pjesë e një grupi, kur s'kanë atë të qenit konfirmimi, duhen patjetër që të jenë pjesë e një grupi, të pëlqejë një femër ose të pëlqejë një mashkulli, dhe kjo i bën më cool, e bën më trend. Kjo është e para. E dyta është janë faktorë predispozues, domethënë të gjeturit lehtë. Që mund të jetë për shembull shoqëria që ta ofron, mund të jetë familja, mund të jetë babai ose nëna ose rrethi shoqëror që ti dhe je mësuar me atë lloj habitati, pra faktor predispozues, faktor përforcues, të cilat nuk kanë një kontroll ose një strukturë e cila të kontrollojë këtë lloj niveli të adoleshentëve që përdorin, që fillojnë ose futen në rrjetin e drogës. Dhe është shumë e vështirë në momentin që ti futesh, shumë e vështirë të dalësh. Sepse rrethi që duhet për të nxjerrë një individ nga përdorimi është multifunksional. Është mjeku, është familja, është punojës social, është psikologu, është shkolla, do të thënë duhet të jenë të tëra bashkë që të arrijnë ta shpëtojnë një në mënyrë perfekte për ta shpëtuar një individ. Dhe kjo është dhe kultura që ne në Shqipëri të paktën nuk i kemi atë empatin që kemi për një pacient i cili mund të vuajë nga një sëmundje tjetër. Një pacient që merr drogë ne e trajtojmë keq. Nuk i kemi atë empatin, nuk e shohim si të smurdhëm, ja bëri vetes. Kështu që janë disa faktorë që ndikojnë, plus e faktori ekonomik. Patjetër, është shumë e rëndësishëm, sepse shoqëria shqiptare momentalisht prindit janë shumë të zënë me për të siguruar jetesën dhe e lën mënjan në fëmijën dhe automatikisht më pak kohë që të kushtosh, aq më e lehtë është për të rënë pre. Unë do doja të marrë një shembull të shoqërisë islandeze. Islanda ka pasur para 6 vitesh një problem të tillë. Kati 6-7% të adoleshentëve përdorin drogë dhe alkool në nivele të frikshme. Ai sa u mendua që nuk do kishte më të ardhme për dhe për këtë ata morën ca masa shumë konkrete, që unë do doja të thosha sepse janë shumë mira. Një prej tyre ishte ndërprerja me ligj e daljes fëmijëve mbi 9-18 vjeç mbas orës 9. Nuk ishte më. Farë, nuk duhet të dilim nga shtëpia. Dhënia cash, suportim financiar e prindërve dhe ulje e orëve të punës për të ndënjur me ata fëmijë që me prindë që kishin fëmijë me këtë lloj moshe dhe pati duke rezultat. Dhe rritja, futja falas e pishinave, këtyre këndeve sportive në shkolla shtetërore.
u futën këto për të një farë mënyrë për të riorganizuar kohën e adoleshentëve ose të rinjve, të cilët mos të drejtoheshin drejt të klubeve, por të drejtoheshin drejt sportit, pra e drejtojnë vëmendje në një mënyrë tjetër. Për të aktualizuar në Shqipëri, a mendoni ju se kjo nisma që mori Islanda do ishte efikase, sepse normalisht kushtet ndryshojnë, personat ndryshojnë, cila do ishte masa më e mirë që mund të merrej për të parandaluar përdorimin e drograve në Shqipëri? Unë do them që po, patjetër, sepse ka pas, është një shembull që ka dhënë rezultat. Do të thënë, unë jam kundra sot, jam kundra dhënjes së fondeve të organizatave të cilat marrin përsipër thjesht një PR. Për mua është palidhje. Sepse ai lek siç merret jepet, bëhen ca fletushka, jepet një informacion, siç merret nuk funksionon kështu. Unë mendoj që ka çeduar kjo lloj dhënie vendime. Absolutisht familja është kryesorja. Në qoftë se ne i lejmë kushtet familjes, nënës, babait që të ketë më shumë kohë të rrihë me fëmijët e vet, për ta kontrolluar një familje, për të dhënë një shembull që është kundër rrugës. Po, patjetër, ose krijimi të këndeve sportive, ose zënjes së kohës, siç kemi qenë dikur para 90-s. Aktualisht, me sa mbaj mend unë, se ndoshta unë jam brez një çik më i vonë, atëherë fëmijët ishin të zënë me shumë aktivitete, të cilat ndikonin për të mos u marrë me një uzurponin kohën dhe e zhvillonin edhe në shumë aspekte tjera. Që do ishte patjetër një shembull për të marrë, por që ka koste shumë të lartë financiare nga ana e qeverisë. Patjetër që po. Cilat janë efektet afatgjata të përdorimit të drograve? Efektet afatgjata të përdorimit të drogës varet nga lloji i drogës që përdor. Për shkak që sa marrim një të shkurtë, marrim marijuanën. Marijuana ka një problem ndryshe nga është entitet i veçantë, është i ndarë nga drogat e tjera. Efekti afatgjatë që ka është efekti psikiatrik. Tek pacientët të cilët e përdorin për një kohë gjatë, jep çrregullime psikiatrike të cilat edhe në qoftë se mund të kenë qenë në një nivel ose një nuancë të lehtë, me përdorimin e kohës ato bëhen më të shprehura. Këta pacient kryojnë depresion, kryojnë çrregullime me personaliteti, deri dhe në skizofreni, pra shtohet. Tek pacientët që përdorin opiate ose droga depresive, që mund të futen opiatet, mund të futen barbiturikët, mund të futen benzodiazepinat, që janë trendi i ri që është futur, për shembull në Amerikë, këto përdorin më shumë, preparate psikiatrike, benzo, barbituratet me alkol, sepse janë droga të cilat nuk kapen, janë të lishësuara, janë ilaçe, dhe medikamente që janë më kollaj, dhe kanë pak më të lartë të trendin e vdekshmërisë, më thënë, pavarësisht se vërsia është më e lartë. Patjetër të këtë pacient kemi probleme të kognitive, të çrregullimit të perceptimit të realitetit, probleme kardiake, probleme gastrointestinale. Këta fillojnë një pagjumësi, për shumë një pacient që përdor heroin mbi 2 vjetë ose 3 vjetë me sasi të konsiderueshme, i fillon pagjumësia. Dhe kjo është një problemi, një pacient që nuk fle, nuk mund të regjenerohet. Kemi një ullje të sistemit imunitar, kemi probleme të mëshkris, ullja e respiracionit, kështu një pacient që përdor opiate duket që në askultim, kur ti e dëgjon, kemi një ullje të respiracionit, nuk është njësoj. Marrë një rast tjetër një pacient që përdor metamfetamin, për një vit përdorim, kemi një shkatrim total të gojës, të dhëmve. Pra, droga ndikon kudo. Trakti gastrointestinal bëhet më apatik, pacientët nuk ushqehen më siç duhet, kemi dëmtim në kocka, dhimbje të kockave, dhimbje rënje të muskulaturës. Pra është një multisistemik dëmtimi, është një multisistemik e cila kërkon një paket shumë suportuese me terapi të tëra llojeve tek ata individ për të rikuperuar sado pak atë gjendje e cila është shkatruar nga përdorimi i drogës për një kohë të gjatë. Sa janë gjasat për t'ju rikthyer përdorimit të drograve një person që është kuruar tashmë dhe mund të konsiderohet si i shëruar? Atëherë ne themi një këtë e themi për heroinën, që është një dorë rrëmbullakët, është si derë rrëmbullakët, një derë që rrëtullohet, kështë të themi gjithmonë.
Droga është aty gjithmonë. Një pacient i cili e ka përqafuar drogës, në mos pjatet, ka kënaqësi shumë madhe. Dhe një shqetësim të vogël që ai mund të ketë, një problem, një dëshpërim ose një sfidë në jetë, ai e gjen gjithmonë përkrahjen aty. Megjithatë, unë jam gjithmonë optimiste. Mendoj që një person i cili ka mbështetjen e duhur dhe ka bërë një rehabilitim minimum për 6 muaj në një qendër ose me një mjek, siç mund të jemi ne toksikologët, për 6 muaj dhe ka marrë një risk, ka kaluar një referin, do mendohet mirë para se t'i futet prap. Gjasat janë 60 me 40 vjet, më thënë nuk mund ta them, është individuale, por ne themi këtë që gjithmonë dera e përdorusve është rrëmbullakët. Rrëmbullakët, nuk është revicioz, më thënë do të jesh shumë fort. Edhe mbasi del, sepse Shqipëria është një vend i vogël, po flas për Shqipërinë. Dhe nëse ti nuk e ke në mendje, të vjen dilleri, të vjen ta kujton. A është ka që thjesht të gjenden drograt në Shqipërinë, do shtash për te i kapacitetit ose aspektit tuaj? Me sa po kuptoj po. Sepse, dersa është ka që përhapur, dhe më thënë, me sa po kuptoj po, që ka shumë e letë gjendet droga. Dhe kush do të e që Në Shqipëria ka qendra shtetërore të rehabilitimit? Qendra shtetërore nuk ka. Në Shqipëri është vetëm qendra spitalore universitare me 23-tër, që është pavioni adiktologjisë e toksikologjisë, vetëm ai ekziston në gjithë territorin tonë. Nuk është se ka edhe private, me sa e dim që të janë me shtret, që të funksionojnë në këtë teren. Po pacienti aty nuk mund të rrimë shumë se 15 ditë, domethënë që është faza akute. Mbas fazës akute, pastaj duhet faza kronike, që të zgjasë, është një terapi afatgjatë. Duhet jetë minimumi 6 muaj. Që ta çfarë ndodh me këta persona që kanë probleme pas 15 ditëshit? Mbahen me konsulta 2 herë në javë ose 1-10 ditë me mjekun për katës. Do ishte një lloj, pavarësisht se asaj e keqe mund të jetë në therë, një lloj izolimi më efikas? Absolutisht. Unë si mjeke do të dëshiroja pa tjetër që të kishim një qendër rehabilitimi ku pacientët të cilët me vullnetin e tyre duan që ta lënë, të futa në të dhe aty e kam më të thjeshtë dhe për mua si mjeke, sepse e kam të kontroluar. Se edhe një qendër për shembull ditore që mund të hapësh, siç është qendra e metadonit tek Sion Plusi, dhe ajo nuk e kontrollon dhe pacientin, ai e vjen e merr dozën, por prap ti ku e di se çfarë merr në darkë. Ndërsa në momentin që ti je këtë izoluar, pa telefon, pa familjar, ai është në vëzhgim e para, është në vlerësimin psikiatrik, psikologjik, toksikologjik nga mjeku dhe e ka të kryer të gjithë kursin e ditës 24 ose çfarë do bëj. Plus i merret edhe me gjëra të cilat e heqin atë dëshirën e tij për heqin cravings-in ose ndjenjen e dëshirës për drogën, sepse merret me rritjen e endorfinave naturale, i quajmë ne, duke punuar, për shembull, duke mbyllur lule, duke luajtur, duke bërë një gjë që cilën e bën të ndihet i dobishëm. Domethënë është një sistem multifunksional, e cila do ta bënte atë më lehtë për të dalë nga rrethi ku ai është futur, rrethi vicioz i përdorimit. Ku ndryshon varësia fizike nga ajo psikologjike? Po, tani varësia është një tërë kompleks, siç e thash, që i përmbledh të dyja. Varësia fizike konsiston me efektet që ka bari tek qiliza, duke dhënë shenja klinike, siç i thash edhe më lart, që mund të jetë ankthi, pagjumësia, mund të jetë një problem gastrointestinal, mund të jetë një problem fizik. Ndërsa varësia psikologjike ka të bëjë me mënyrën se si pacienti reagon ndaj problemit. Për shembull, sjellja e tij ndaj lënies së drogës është një tjetër. Perceptimi i realitetit që ai ka. Domethënë, kjo është ndryshimi midis varësisë fizike dhe varësisë psikologjike. Njëra ka të bëjë me efektet direkte që ka, ndërsa tjetra ka të bëjë me perceptimin real, mënyrën se si pacienti sillet ndaj drogës. Së fundi fundit, kush është ai person që do ta përdori diçka e cila i sjell dëm, ai di shumë mirë këtë gjë, por nuk e bën dot. Domethënë nuk është më vullnetare përdorimi. Është kushtizuar, është kushtizuar. Sa pacient vin në seancën e parë, në seancën e dytë, pastaj ai shëndor, sepse kushtëzimi që ka dhënë, ndryshimet kognitive që ka dhënë tek individi është kaq i madh se ai nuk i gjen forcën, nuk i gjen pra ndryshon sjelljen.
shon sjellën, mënyrën se si forcën vetbesimin tek individi. Futet thellë, futet goxha thellë në personalitet. Prandaj nuk është kaq e thjesht, ne e flasim me fjalë, se është gjë tjetër ta flasësh me fjalë, ta shofësh, është gjë tjetër ta provosh. Unë shpesh me pacientët e mi komunikoj për ndjesitë. Sepse sa do që mund të jem e ditur në teori, është tjetër ndjesia e praktike e të ndjerit dhe gjithmonë mundohem për t'i ndihmuar, futem në botën e tyre që të paktën të arrit të kuptoj deri ku arrin dhimbja që ata kanë, sepse po flasim për persona që mund të jenë familjar, një moshë të caktuar, që kanë një status, dhe që nuk duan të humbasin fund-fundit. Kanë të lidhur jetën e tyre me jetën e tjerëve. Dhe vërtet, lufta është e madhe, nuk është vetëm individuale, po është sociale. Dhe çfarë raporti qëndron një person që është i shëruar me atë që ka tentuar të bëjë hapin, por nuk e ka çuar deri në fund? Atëre, unë e përdor këtë shpesh me pacientët. Ja, domethënë një pacient që është shëruar, duke ditur se çka ka kaluar, gjithmonë janë ka empati midis njëri tjetrit. Prandaj ne e përdorim shumë këtë terapi në grup. Është shumë e mirë kjo terapi në grup. Ku vijnë 2 ose 3 pacientë që janë në terapi dhe sapo kanë filluar procesin e shërimit, dhe merret përveç mjekut, merret edhe pacienti i cili është shëruar aktualisht, ka një kohë mbi 2 vjet ose 3 vjet dhe ai jep eksperiencën e vet. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sepse jep forcë dhe u tregon individëve që asgjë nuk është e pamundur. Që nëse ti e vendos për ta lënë diçka, patjetër që është gjithmonë ka një rrugë tjetër. Domethënë, vetëm vdekja është e sigurt. Unë kështu jam shumë optimiste për këtë gjë. Vetëm vdekja është e sigurt. Gjithçka tjetër është loajale, ndryshon, sekondja ndryshon. Nëse ti vendos për ta lënë, qoftë edhe heroinën, ka pas raste, suksesi plot, patjetër, pse jo. Unë jam shumë optimiste me këtë. Doktore, shumë të falenderoj që ishit pjesë e 7.5 dhe që ndatë këto informacione kaq të volitshme. Faleminderit edhe ju për kohën tuaj televizive. Gjithë mirë.